Përshëndetje miq të Agjencisë Imobiliare Gold Key Durrës. Ndodhemi sot në bregdetin e sektorit Rinia për të prezantuar një parcel toke me sipërfaqe prej 44.000 metro katror në një pozicion tepër të favorshëm gjeografik, e cila ndodhet vetëm 1 km larg bregut të detit, çka e bën të favorshëm për zhvillime turistike apo për qëllime rezidenciale, por gjithashtu mund të përdoret dhe për kapanone apo për qëllime blegtoriale apo bujqësore. Afërsia me pishat e bën gjithashtu një atraksion të favorshëm turistik. Gjithashtu parcela ka një përmasë standarde të rregullt 220 me 200 metër. Theksojmë që mund të shitet dhe ndarë minimalisht në 13.000 metër katror. Për të gjithë ju miq që interesoheni, numrat tanë i keni në profil, ju lutem kontaktoni.